Kryefjala e legjislaturës së 8 të Parlamentit të Shqipërisë ishte reforma në drejtësi, pas një pune më shumë se 2 vjeçare, me investimin e paprecedent të faktorit ndërkombëtar. Më 21 korrik 2016 u ngritën 140 kartona erëshil në sallën e Parlamentit për ndryshimin më të madh e më të rëndësishëm në Kushtetutën e Shqipërisë, sipas një formule të hartuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, ku caktonte se përbërja e komisioneve që do të bënin të mundur ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë, duhet të ishte e përbërë gjysmë për gjysmë mes shumicës dhe opozitës parlamentare. Por duket se kjo reformë nuk do ta ketë rrugën e zbatimit të saj të lehtë. Reforma ka ngecur prej aksioneve politike, pikërisht në rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, pasi opozita ka bojkotuar parlamentin dhe kërkon qeveri teknike. Shpresa se kjo reformë do të ndryshojë jo vetëm gjyqësorin, por edhe politikën mbeten të mëdha, me mbi 90% të shqiptarëve që e besojnë këtë. Por duket se një pjesë e ligjeve që pasojnë ndryshimet kushtetuese në kuadër të kësaj reforme janë ngërçi zbatimit, pasi opozita i cilëson antikushtetuese dhe ka paralajmëruar se me ardhen e pushtet do t'i ndryshojë. Ky fat është paralajmëruar edhe për ligjin më të rëndësishëm, atë të vettingut. Kryesore është rivlerësimi kalimtar i gjyqtarëve prokurorëve, pasi ai jap rrugën krijimit të institucioneve të tjera. Nuk mund të emërojnë gjyqtar në gjykatën e lartë apo në gjykatë kushtetuese ose punonjës të cilët do të punojnë në Këshillin e Lartë Gjyqësor, në Këshillin e Lartë Prokurorisë, pa u rivlerësuar. Dhe ky është një nga problemet e më të mëdha. Ngritja e institucioneve kërkon rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve prokurorëve, pra ngritjen e institucioneve të vettingut. Dhe e dyta, me ngritjen e KLG-s dhe KLP-s, të Këshillit Lartë Gjyqësor, Këshillit Lartë Prokurorisë, fillojnë dhe funksionon edhe organet e specializuar për luftën kundër krimit organizuar. Ato janë organet të cilat do të hetojnë, do të gjykojnë funksionar të lartë dhe ish funksionar dhe të gjitha veprat penale kryesore të korrupsionit. Reformimi i drejtësisë është një reformim i gjithë vendit. Nuk është thjesht një vlerësim i gjyqtarëve e prokurorëve, por një drejtësi e fortë, do të thotë një ekonomi më e fortë, një investim më i fortë, një klasë politike më e përgjegjshme dhe më e pastër. Reforma në drejtësi lidhet ngushtë edhe me dekriminalizimin, një ligj që u ngjiz në dhjetor të vitit 2014 dhe u votua në dhjetor të vitit 2015. Një fitore e opozitës, siç u cilësua nga shumë kush, fryti i bojkotit të saj 6 mujor të parlamentit, pas dhunës që deputetët e majorancës ushtruan ndaj deputetit Gen Strazimiri në ambientet e parlamentit. Megjithatë, edhe pse asnjë nuk pranon se ka në gjirin e partisë vet persona me të shkuar kriminale, partitë kërkojnë të marrin meritat e votimit të këtij ligji. Majoranca dha kontributin parësor në bërjen e këtij ligji. Mos harroni që varianti i cili është votuar në kuvend është varianti i propozuar tërësisht nga majoranca dhe në këtë pikë na takon të marrin të gjitha meritat që vijnë edhe për shkak të përgjegjësive që na janë besuar në zgjedhjet e 2013-s. Dhe optimizmi është i lartë se në parlament nuk do të vinë më të tillë persona. Ligji ka mbyllur një herë për gjithmonë çdo shteg nga ku njerëz cilët nuk meritojnë besimin e publikut, natyrisht nuk mundet që të vjen në krye të detyrave drejtuese, si të zgjedhur apo si punonjës të administratës publike. Ligji bën të vetëm për gjithmonë në aspektin teknik, ndërkohë që aspekti etik, ai që lidhet me përzgjedhjen e figurave që realisht meritojnë besim dhe që realisht janë njerëz të tillë që ja vlen t'i kemi në krye për të drejtuar punët e këtij vendi dhe për të marrë në duar fatet e këtij vendi, kjo pastaj është e gjithmonë vlerëshme dhe vlen në çdo shoqëri, jo vetëm për shoqërinë shqiptare. Nuk është më pak e rëndësishme edhe reforma administrativo-territoriale, e cila aktualisht është e vetmja që është implementuar e plot dhe sipas zëvendës kryeministrit Niko Peleshi, ka funksionuar më së miri, pasi deri tani kemi rreth 30 bashki që kanë planin e tyre urbanistik. Reforma territoriale administrative ishte një nga zhvillimet më pozitive të këtyre 4 viteve. Ndryshimi i parë pozitiv që reforma solli është mundësia për të artuar plane strategjike zhvillimore lokale të vërteta. Gjithmonë kanë ekzistuar strategji, ju e dini, ne nuk kemi vuajtur për strategji apo për plane zhvillimi, por shpeshherë ato kanë qenë irelevante, jo realiste dhe jo të zbatueshme. Sot, sepse imagjinoni një qytet që duhet planifikonte të ardhmen e vet, duke u bazuar vetëm te resurset që qyteti kishte, ndërkohë që në shumë prej qyteteve shqiptare edhe për faktin e bujqësisë apo blegtorisë që në të shumtën e territorit shqiptar është një nga kontributorët kryesor të GDP-s kombëtare apo rajonale, lokale, nuk mund të planifikonin dot bashkitë të ardhmen pa duke neglizhuar ato që në fakt ishin resurset kryesore të zhvillimit. Sot
kemi 61 bashki, kemi një progres shumë të mirë nga momenti kur ka ndodhur kjo artë e re për shkak të reformës territoriale. Rreth 30, më shumë se 30 bashki sot kanë hartuar planet e tyre të përgjithshme vendore. Por reforma territoriale për opozitën qëllim të vetëm ka krijimin e bastioneve elektorale. Ndaj paralajmërimi për shfuqizim është i qartë. E quan reformë sepse nuk di çfarë emri tjetër t'i vëj, por kjo ishte vetëm një ndryshim i kufive territorial të bashkive me qëllime elektorale, ashtu siç neve e parashikuam që në fillim, pra vetëm pikturimi i një harte. E gjitha u shndrua vetëm në zgjedhjet e 2015-s, përfitimin e disa territoreve që bashkitë më përpara nuk i kishin, por edhe lidhja logjike territoresh. Për shembull, kemi me Tiranën, Zallëherin dhe Zallbastarin, kemi territore që nuk kanë lidhje logjike me qytetin e Tiranës, ashtu siç kemi edhe për qytete të tjera territore të bashkuara që nuk kanë asnjë lidhje as kulturore, as historike, as trashëgimni, që janë montuar mekanikisht thjesht për të sjellë vota një kryetari të caktuar bashkie që në këtë rast, në të gjitha rastet rezultoi si kryetar bashkie i majt. Për këtë arsye unë them që kjo bashkë edhe me të gjitha gjërat e tjera që kanë ndodhur në këto 4 vite ka qenë një dështim. Megjithatë, zëvendës kryeministri Niko Peleshi pranon se nuk ka shkuar çdo gjë vaj në planin financiar, sepse qeveria ka pritur më shumë kursim nga ndarja e re territoriale. Të njëjtën gjë vëren dhe deputetja demokrate Jorida Tabaku. Për hir të së vërtetës, ne prisnim një reduktim më të madh të shpenzimeve, të kostave për shkak të përqendrimit. Pra, prisnim që shpenzimet administrative të bashkive të reduktohen më shumë se sa që janë reduktuar në realitet. Premtuan që do të ulin shpenzimet me $80 milion dhe ky ishte propaganda më e madhe që ndodhi gjatë miratimit të kësaj reforme. Aktualisht shpenzimet për paga janë rritur me $60 milion. Dhe kjo nga raportimet e vetë njësive vendore tek Ministria e Financave. Premtuan që do rrisin investimet, ndërkohë që Ministria e Financave raporton që i gjithë fondi që ka shkuar tek pushteti vendor ka shkuar për paga. Kemi vetëm 20% investime. Premtuan që Fondin e Zhvillimit të Rajoneve do ta kthejnë një instrument ku do të zhvillohet pjesa më e madhe e komunave, ndërkohë që Fondi i Zhvillimit të Rajoneve është përdorur thellësisht për qëllime elektorale, kur ka marrë fonde 98% të fondeve vetëm bashkitë e majta, ndërkohë që 2% të fondeve kanë marrë bashkitë të djathta. Premtuan që kjo do të sillte shërbime më afër qytetarëve, ndërkohë që kanë vendosur disa administratorë në vend të kryetarëve të ish kryetarëve të komunave, dhe këto administrator nuk kanë asnjë kompetencë, nuk kanë kompetencën as lëshojnë një certifikat, kështu që një qytetar nga Ksamili që më përpara ka qenë bashki, i duhet shkojnë në qendër Sarandës, edhe për të kryer shërbimin minimal, jo më për të folur për kompetenca të reja, për përgjegjësi të reja. Arsimi i lartë ishte një tjetër sektor i cili psoi ndryshim rrënjësor, ku sistemi i ri i pranimit në universitet shkaktoi shumë kaos dhe pakënaqësi. Megjithatë, kryeministri Edi Rama e cilësoi si një sukses. Është për të ardhur keq kundërshtia që bëhet në emër të varfërve, duke spekuluar në mënyrën më të padenj. Ligji garanton konkurrencë, garanton vlerësinë të meritës dhe garanton që asnjë i ri apo e re që ka dëshirë të ndjek universitetin dhe që e meriton të ndjek universitetin të mos pengohet nga varfëria në familje. Edhe kjo reformë është kundërshtuar ashpër nga opozita, ndërsa me ardhjen në pushtet të saj, është premtuar shfuqizimi i saj. Do jetë një nga ligjet e para që do shfuqizohet, po citoj kryetarin e PDSH-s, po jo vetëm qëndrimin e tij dhe qëndrimi i ekspertëve që janë marrë me themi kritikat ndaj ligjit të arsimit të ri të lartë dhe të reformës në tërësi në arsim, kanë deklaruar që është një ligj krejtësisht i papërshtatshëm që ka sjell në mënyrë evidente pasoja negative në ekzistencën dhe funksionimin e arsimit të lartë. Deputeti Luciano Boçi rendit arsyet pse nuk ka reformë dhe pse ligji ka futur në kolaps sistemin arsimor. Nuk kemi një model të implementuar në arsimin e lartë. U trumbetua që ligji është një ligj anglosakson. E kemi kritikuar që është një miksim që nuk do japi rezultate dhe ja ku jemi sot, një ligj i cili nuk është shoqëruar prej 2 vitesh me akte nënligjore. Kjo ka bërë që universitetet publike të goditen në autonominë e tyre, në pavarësinë e tyre, të kenë një proces zgjedhor brenda tyre që produktoi një lloj stepje të zhvillimeve të brendshmeve
që duhet ketë një universitet, nuk përmirësoi kurfar cilësie në mësimdhënie dhe sigurisht nuk ka sjell një diplomë cilësore të universiteteve, nuk ka një lidhje të kësaj diplome me tregun e punës, ndërkohë që dhe vetë universitetet janë atrofizuar, madje jemi në kapërcyll, shumë gjëra bëhen me ligjin e vjetër ende, sipas atyre parimeve, dhe disa gjëra, pak gjëra me këtë ligjin e ri, ndërkohë që dhe marrëdhëniet ndërmjet administrimit dhe akademizmit janë prishur krejt. Reformat e kësaj legjislature u pasuan edhe me aksione të rëndësishme, si aksioni për prishjen e ndërtimeve pa leje, aksioni për energjinë elektrike, si dhe lufta kundër informalitetit.